Përshëndetje zonë e Zotriu, flas drejt për drejt nga studio infomagazinës tonë Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do t'jem me ju gjatë minutave në vazhdim. Këto ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën. 8 pjesëtar të forcës së sigurisë së Kosovës të minoritetit serb në Gjilan kanë ofruar dorëheqje nga FSK. Ata besohet të jenë njohur nga Beogradi për të braktisur Kosovën dhe për t'ju bashkangjitur Serbisë. Për më pak çaste marrim vesh detaje. Vetëvendosja paralajmëron padi ndaj presidentit të Kosovës Hashim Thaçi për udhëheqjen e bisedime me Serbinë. Glauq Konjusa propozon hartimin e një platforme të përbashkët me partitë politike pa presidentin Thaçi. Sot janë bërë 28 vjet kur delegatët atëhershëm miratuan deklaratën e pavarësisë së Kosovës 2 korriku i vitit 1990 shënoi hapin historik, akt që u zhvilluan në kushte të rrethimit nga forcat e mëdha policore serbe. Delegatët sot u pritën nga lidershipi kosovar. 25.000 franga që u mblodhën për të paguar dënimin e FIFA-s ndaj lojtarëve Granit Xhakos, Gjerdan Xhaqirit dhe Stefan Lichtsteiner përmes aksionit Mos keni frikë nga Shqiponia me kërkesë të lojtarëve u ndan për bamirësi. Këto do t'ipen për shërimin e 3 fëmijëve, një në Shqipëri, një në Maqedoni dhe një në Kosovë, ku për këtë të fundit me kërkesë të familjarëve të lojtarëve dhe organizatorëve të aksionit është përzgjedhur që mjetet të kalojnë përmes televizionit Klan Kosova. Televizioni pasi ka formuar një komision profesional mjekësor me në krye kirurgun Suad Maliqin, kanë ardhur në përfundim që 8.300 franga të ndahen për Edon Krasniqin, një fëmijë 16 vjeçar nga Malisheva i cili është në hemodializë. Sipas ekipit të doktorëve, këto para janë thuajse të mjaftueshme për transplantin e veshkës, teksa familja e tij që është në gjendje sociale është shprehur shumë falënderuese për këtë donacion. Ndrojmë temë të informacione në zonja o zotëri. 8 pjesëtar të forcës së sigurisë së Kosovës nga minoriteti serb të bazuar në Gjilan, pra në kazermën e FSK-s në Gjilan, kanë ofruar zyrtarisht të dorëheqje sot tek drejtuesit e forcës së sigurisë së Kosovës. Besohet se Beogradi zyrtar ka njohur këta pjesëtar të forcës së sigurisë së Kosovës që të braktisin këtë njësit, teksa detajet e hollësishme do i marrim vesh krejt me njëherë. Tani kur do bëjmë një lidhje të drejt për drejt me kazermën Ademi Ashari, është gazetari Arbresha Fazliu, e cila do na sjell pra detajet hollësishme si ka ndodhur dhe a është pranuar një dorëheqje e tillë e pjesëtarëve të forcës së sigurisë së Kosovës nga minoriteti serb. Arbresha, lidhja për ju e. Po, Kushtrim, unë faktikisht jam në ambientet e brendshme të Ministrisë së Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe këtu pranë kam zëdhënësin e Ministrisë, zotin Ibrahim Shalja, nga i cili do të mundohemi të kuptojmë arsyet se pse ndodhi dhe si ndodhi që 8 pjesëtar të FSK-s që i përkasin komunitetit serb të kërkojnë të largohen nga kjo forcë. Zoti Shalja, pse pjesëtarët që i përkasin komunitetit serb të FSK-s kërkuan që të largohen? Cila është arsyeja që ju veteni? E para, duhet të përshëndes të gjithë shikuesit e televizionit Klan dhe para josh të vërtetoj dhe të pranoj se kjo ka ndodhur. Lojmi që ju e thatë ka ndodhur. Është të vërtet se 8 pjesëtar të FSK-s, pjesëtarët e komunitetit serb kanë kërkuar që të largohen nga forca e sigurisë së Kosovës. Ajo që duhet të theksoj me këtë rast është se inkuadrimi në FSK është vullnetar, edhe forca e sigurisë së Kosovës është forcë vullnetare dhe profesionale dhe për të qenë pjesëtar i forcës së sigurisë duhet të kalohen një varg procedurash, do thotë që të kesh një vullnet të madh për të kaluar gjitha ato procedura fizike dhe komisione e tjera. Dhe pikërisht këta pjesëtari kanë kalu këto procedura, sepse kanë pos vullnet që t'jenë pjesëtar të forcës së sigurisë së Kosovës. Ndërsa, ky fakt i ri se ata kanë kërku, konkretisht 8 pjesëtar kanë kërku që të largohen,
është për shkak të presionit që ata kanë. Ky presion vjen nga Serbia, nga forca politike këtu në Kosovë, ndoshta edhe parapolitike, të cilët ju bëjnë presion që të largohen. Ne për këto kemi pas shumë ngjarje të tilla, për të cilat është informu edhe opinioni këtu, po mendoj media dhe qytetarët, me ndalimin e pjesëtarëve të FSK-s brenda territorit të Serbisë, me ndalimin e pjesëtarëve të familjarëve të tyre brenda territorit të Serbisë dhe morrja në pyetje informuese, po ashtu ka qenë edhe dëmtimi i pasurisë së pjesëtarëve të FSK-s në pjesën e veriut të ata që kanë qenë pjesëtar të FSK-s dhe format të tjera të presionit. Dhe me këtë duhet të them se kjo është një shkelje e drejtave të njeriut, sepse çdo qytetar i Republikës së Kosovës dhe çdo qytetar që jeton në një shtet demokratik, ai ka të drejtë të përcaktohet se ku do të shërbej dhe si do të shërbej. Dhe kjo është një shkelje që nuk mund të argumentohet ndryshe dhe nuk mund t'i vënë një emër tjetër përveç se presion. A mund të na thuani, keni qenë juve në dieni që kanë pas të tilla presion para se tashti sfundit marrin ata një vendim që të bëjnë kërkesë që të tërhiqen nga kjo forcë? Po ritheksoj edhe një herë se ne kemi qenë në dieni dhe kemi pas edhe reagim kështu në media për presionin që po ju bëhet pjesëtarëve të FSK-s të komunitetit serb. Kjo sot çka ka ndodhur se ata kanë shpreh kërkesën për të larguar nga forca e sigurisë së Kosovës dhe për këtë kanë shkuar drejtuesit të FSK-s edhe të ministrisë dhe janë takuar me këta pjesëtar, kanë diskutuar kërkesat e tyre. Ajo çka është më rëndësi është se ata nuk bëjnë kërkesë për të larguar për shkak të keq trajtimit ose diskriminimit në forcën e sigurisë së Kosovës ose të pakënaqësisë me trajtimin brenda forcës së sigurisë së Kosovës, por është për shkak të presionit jashtëm. Ata kanë marrë një vendim që të rishqyrtojnë këtë pozicion dhe të mendohen përsëri për këtë kërkesë që e kanë bërë. Kjo është ajo që vlen të theksohet. Mirë po, edhe po që se qëndrojnë pranë idesë dhe dëshirës për të larguar nga FSK-ja, atëherë për hir të shikuesve duhet të sqarojmë se ashtu si inkuadrimin në FSK edhe largimin nga FSK-ja ka disa procedura standarde që janë të parapara me ligj. Pak këto procedura do shqyrtohet, si do shqyrtohet kërkesa e tyre për largim, çfarë do të bëni juve si ministri duke për të shqyrtuar këtë kërkesë dhe që ndoshta do e shqyrtoni njerë për të marrë një vendim më të utjeshëm, po çfarë do ndodhi? Këto procedura janë standarde, do thotë duhet të kalojnë 6 muaj derisa të shqyrtohet kjo kërkesë e tyre dhe do të kalohet në për gjitha procedurat që parashohin rregullorët. Ata do të jenë ende pjesëtar të forcës së sigurisë, ende do të jenë duke shërbyer. Do thotë ata nuk ndalojnë se qeni pjesëtar të FSK-s deri në ditën e fundit kur përfundon kjo procedurë. A janë larguar ata përveç se kanë bërë kërkesën që të largohen? Janë në kazermë apo janë tërhequr? Po e ritheksoj edhe një herë. Ata kanë paraqit një kërkesë, të cilën sot gjatë bisedimit me drejtuesit e FSK-s dhe ministrisë do të kanë marrë një qëndrim të ri që do të rishqyrtojnë këtë kërkesë të tyre, do të mendohen ende dhe ka mundësi që ata të vazhdojnë ose ta tërheqin këto. Por që se ata do të ngelin pranë kërkesës së parë, atëherë sigurisht se duhet të kalojnë 6 muaj dhe derisa të merë fund kjo procedurë. Por ata do të jenë në vazhdim pjesë e FSK-s dhe do të vinë në kazermë dhe do të kryejnë detyrat që i kanë sipas kontratës. E kanë deklaruar ata vetë që do të jenë vazhdimisht pjesë derisa të merret një vendim më të utjeshëm? Po, edhe ata kanë deklaruar dhe është pjesë e procedurave, nuk mund të ketë procedura përjashtim. Zoti Shala, juve përmendet që ata kanë presion nga Beogradi zyrtar, por neve kemi informacion që Beogradi zyrtar u ka ofruar 250 euro, një pagë që ata të largohen.
Po, presioni është i formave të ndryshme dhe kjo, po sa ju konstatuat, është forma e presionit. Unë përmena presionet e tjera, të formave tjera, të ndalimit, të morrjes në pyetje, të dëmtimit të pasurisë, ndërsa kjo tjetra është edhe yshtje edhe presion bashkë kur ju aty në ju ofrohen lek, sepse edhe kjo është ndërhyrje në jetën e tyre, ndërhyrje në ëndrat e tyre, në perspektiven e tyre. Ata pjesëtar janë qytetarë të Republikës së Kosovës, janë qytetarë të lirë si çdo qytetar tjetër dhe ata kanë të drejtë të projektojnë jetën e tyre dhe ardhmërinë e tyre pa ju ndërhyrë nga ona qoftë ajo edhe Serbia. Kam edhe një pyetje. Do të zëvendësohen këta në rast se largohen këta 8 pjesëtarët dhe çfarë mund të bëni juve se me qenë se këta kanë presion, ndoshta edhe pjesëtarë tjerë të komunitetit serb do të ngurojnë që bëhen pjesë e FSK-s? FSK-ja bën pranimin e pjesëtarëve të ri vetëm atëherë kur paraqiten fushotat e rekrutimit dhe kur merret një vendim i përgjithshëm, jo për raste të veçanta ose për një numër kaq të vogël. Do të thotë kur të vjen rrodha tjetër për rekrutim të pjesëtarëve të ri, atëherë sigurisht se eventualisht, për që se dolin këta vendet e tyre do të plotësohen me pjesëtarë të ri të forcës së sigurisë. Mirë, po unë kam bindjen e thellë për shkak të eksperiencës dhe kontakteve që kemi pas me djemë dhe vojza të reja të komunitetit sërb dhe dëshirën e tyre për qenë pjesëtar të forcës së sigurisë së Kosovës, me ndrrimin e situatës politike ose ta quajmë me zbutjen e këtij presioni, ata prap do të konkurrojnë rinia komunitetit sërb që të jenë pjesëtar të FSK-s dhe unë kam bindjen se largimi eventual i këtyre pjesëtarëve nuk do ta zbehë dëshirën e rinisë të komunitetit serb, qytetarë të Republikës së Kosovës që të jenë pjesëtarë të forcës së sigurisë. Zoti Shala, ju faleminderit shumë. Kushtrim linja për ju. Arbreshat, faleminderit shumë për informacionet që na sollte dhe intervistën që realizovën konfirmim natyrisht lajmit fundit 8 pjesëtarë forcës së sigurisë Kosovës të komunitetit serb kanë ofruar dorëheqje, por megjithatë mbetet një periudhë 6 mujore për të shqyrtuar. Dëgjuam edhe konfirmimin e zëdhënësit të Ministrisë së Forcës së Sigurisë së Kosovës. Vijojmë tutje me informacione tjera. Sot janë bërë 28 vjet kur delegatët e atëhershëm miratuan deklaratën e pavarësisë së dy korrikut. Dy korriku i vitit 1990 shënoi një hap historik akt që u zhvillua në kushte të rrethimit nga forcat e mëdha policore serbe, ndërkohë një pjesë e delegatëve sot janë pritur nga leadershipi kosovar. Le të ndjekim kronikën. Kuvendi i Kosovës solemnisht shpall deklaratën kushtetuese mbi Kosovën si njësi të pavarur. Disa nga ata që miratuan deklaratën kushtetuese të pavarësisë së Kosovës 28 vjet më parë në Kaçanik, të hënën u pritën në zyre nga kryekuvendari Kadri Veseli. Ky çmoi i lartë veprën e delegatëve të kuvendit të atëhershëm. Edhe përmes rrjetit social Facebook, Veseli shprehi mirënjohjen për veprën e tyre. Kosova gjithmonë do t'i nderojë njerëzit e saj që në kohë rrethana të vështira punuan dhe sakrifikuan për lirinë e pavarësinë e Kosovës. Të tillë janë edhe delegatët e dy korrikut, të cilët sot po ata kënaqësinë t'i takoj dhe t'u shpreh edhe një herë mirënjohjen për kontributin e tyre. Përpjekjen për shtetësi të 28 vjetëve më parë e rikujtoi edhe kreu i shtetit Hashim Thaçi, i cili delegatët i konsideroi të guximshëm. Sot u bën 28 vjet nga shpallja e deklaratës kushtetuese të dy korrikut 1990, e cila ishte një akt institucional për realizimin e aspiratave të popullit ton për shtetësinë e Kosovës. Delegatët e kuvendit të atëhershëm të Kosovës me guxim, maturi dhe pjekuri politike e artikuluan vullnetin e shtetarëve i cili çoi drejt lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Ndërsa i pari i ekzekutivit Ramush Haradinaj tha se ngjarja e dy korrikut është vetë historia e Kosovës. Delegatët e dy korrikut janë e vërteta udhëtimit tonë drejt pavarësisë dhe historia e gjallë e Kosovës. Me deklaratën kushtetuese të vitit 1990 morën drejtim përpjekjet tona për liri dhe pavarësi, pa të nderin t'i pres në takim disa nga delegatët e asaj periudhe të cilët vuajnë themelët juridike të Republikës sonë. Ky akt historik i bën ata pjesë të kujtesës shtetërore dhe kujdesi institucional për ta nuk do të mungojë. Ky delegatët i priti edhe në zyra qeveritare.
Një përmbledhje më të detajuar të dy korrikut të 1990-s e bëri opozitari Albin Kurti. Por ky në postimin e tij nuk la pa kritikuar gjendjen aktuale të vendit dhe të drejtoi kritika tek pushtetarët. Paradoksalisht, në Lirie me pavarësi të shpallur në Republikën e dytë që tani mbushin një dekadë, u shfaq arbitrariteti dhe mohimi i demokracisë e i vetëvendosjes. Kjo na obligon të çojmë përpara projektin tonë për Republikën e tretë, ku Liria më në fund do të bashkohet me demokracinë, vetëvendosjen, zhvillimin e drejtësisë. Shpresoj që kryeministri dhe kryeparlamentari nuk do të bëjnë ndonjë organizim atë ceremoni sot, pas ceremonisë së dështuar për 140 vjetorin e lidhjes së Prizrenit, vetëm se do të shkaktojnë njëherë ankth e pastaj zhgënjim të qytetarët. Në ambiente të jashtme, 114 delegatë shqiptarë 28 vjet më parë nënshkruan deklaratën kushtetuese, me të cilën shpallën Kosovën pavarësi. Kryediplomati kosovar Beznik Pacolli ka treguar arsyet e vonesave rreth publikimit të raportit për liberalizimin e vizave nga Komisioni Evropian. I parapartë ndodhte të ende. Në një prononcim për Index Online, ministri i jashtëm tha se vonesat kanë ndodhur për shkak të festave, ndërsa u shpreh i bindur që përgjigjen pozitive Kosova do ta merr këtë javë. Ai është i sigurt se raporti do të jetë pozitiv. Raporti pozitiv nga Komisioni Evropian mund të fuqizojë hapjen në rrugës së Kosovës drejt liberalizimit të vizave. Kosova vazhdon të jetë vendi i vetëm në Evropë që qytetarët e saj mund të lëvizin pa viza në zonën e Schengenit. E por homologun sërb të Pacollit, ministrin e jashtëm Ivica Daçishin, janë krejtësisht papranueshëm me kërkesat që tash në dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës të përfshin lojtarë të rinj me të vetmin qëllim që Kosova të forcojë pozicionet e veta. Ai po ashtu ka theksuar se presioni nuk do ta shpejtojë arritjen e kompromisit. Daçish ka theksuar se gjatë takimit ditë më parë në Moskë me ministrin rus të punëve të jashtme Sergej Lavrov, ka marrë konfirmimin se Rusia mbetet fuqimisht në pozicionet serbe për ruajtjen e integritetit territorial dhe sovranitetit. Sipas tij, kryediplomati rus si ka shpreh gatishmërinë që të përfshihet në dialog nëse do të ketë nevojë për një gjë të tillë. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka zhvilluar një bisedë telefonike me ndihmën e sekretarit të shtetit të SBA-s për çështje evropiane dhe euroaziatike, Wes Mitchell. Me të, siç ka thënë Thaçi, ka biseduar për forcimin e marrëdhënieve bilaterale dhe për fazën e fundit të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. I pari i vendit ka njoftuar përmes Facebookut se janë pajtuar për intensifikimin e dialogut dhe domosdoshmërinë e arritjes së marrëveshjes përfundimtare, ligjërisht obligative me Serbinë. Sipas tij, dialogu dhe marrëveshja përfundimtare janë mënyra e vetme për t'i hapur rrugë integrimeve euroatlantike për Kosovën dhe për të siguruar paqen dhe stabilitetin afatgjatë në Ballkanin perëndimor. Tutje i ka shtuar se Kosova, si gjithmonë, gëzon mbështetjen e palëkundur amerikane dhe në fazën e fundit përfundimtare të këtij procesi të vështirë, por jo të pamundur për të përmbyllur me një marrëveshje. E me presidentin Thaçi ka probleme serioze lëvizja vetëvendosje. Subjekti politik opozitar doli sot me një konferencë për media, madje Klan Kosova ka paralajmëruar padi ndaj kreut të shtetit për udhëheqjen e bisedimeve me Serbinë. Klan Kosova propozon hartimin e një platforme të përbashkët nga partitë politike pa përfshirë këto kreu në shtetit. Le të ndjekim deklaratën e shefit grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Klan Kosova. Unë mendoj që ky proces nuk ka legjitimitet. Ky është problemi më i madh me këtë rrugë dhe drejtim të cilën e ka marrë presidenti Thaçi. Bile ne mendojmë që është edhe shkelje e kushtetutës dhe mendoj që shumë shpejt lëvizja vetëvendosje do t'ja bëjë një padi presidentit Thaçi për keqpërdorimin e politikës të jashtme. Ai nuk ka ingerenca me shku atje dhe me bisedu për një marrëveshje shtetërore me Serbinë. Nuk ka kompetencë kushtetuese. Ka dalë për te kushtetutës presidenti Thaçi. Dhe shumë shpejt mund të përballet me një padi nga lëvizja vetëvendosje sa i përket shkeljes kompetencave kushtetuese të tij. Një njeri i cili thotë nuk ka vijat kuqe me Serbinë, ai e përjashton vetveten nga një proces i tillë. Gjithë Kosova mendon që ka vijat kuqe ndaj Serbisë. Që më e rëndësishme për neve është të jemi shtet funksional, se sa të jemi shtet i ndarë. Nëse dikush mendon ndryshe dhe i hes vijat e kuqe, ne nuk kemi pse i shkojmë mbrapa. Është gabim.
ati du të mja tregu vendin ati njeriu. Në temë të informacionit të pandehurit në rastin Syri, popullit janë deklaruar të pafajshëm në seancën gjyqësore që u mbajt në gjykatën themelore në Prishtinë. I akuzuar Sadri Ramabaja tha se është viktime politikës. Unë jam viktime persekutimit politik, ndihemi pafajshëm, citohet këtë thënë Ramabaja. Në këtë seancë mori pjesë edhe Azem Vlasi, të cilin tentoi ta vriste Murat Jashari, një nga figurat kryesore të organizatës terroriste Syri i popullit. Sipas akuzës së prokurorisë speciale, Sadri Ramabaja, Sabit Berisha, Begjet Luzha, Ragip Salova, Halim Halimi, Bajrush Konjusha, Lirie Luzha, Begjet Toplana, Avni Lumnica dhe Murat Jashari dyshohet se kanë kryer veprën penale, hakmarrje në ndihmë, dhunim, përgatitje veprave terroriste ose veprave penale kundër rendit kushtetues dhe sigurisë së Kosovës. Mbajtja në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armës dhe hakmarrje, citohet jetë ngarkesa ligjore për personat e dyshuar. Më gjerësisht në edicionin qendror të lajmeve të orës 20. Cili do t'jetë benefiti i organizatave kulturore dhe sportiste nga ligji për sponsorizim. U bën bashk Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit Kujtim Gashi, përfaqësues të biznesit, por edhe sportistë cilët të diskutuan një gjë të tillë. Le të ndjekim kronikën për të marrë vesh më shumë detaje. Disa nuk mund të mbjetojnë fare në mungesë të buxhetit. E disa të tjera mezi arrin duke u mobilizuar sa për ekzistencë. Por nga kjo e hënë, klubet sportive pritet që të kenë mundësi financimi më të mirë me të hyrë në fuqi ligji për sponsorizim. Bazuar në këtë fundit, Ministri i Kulturës, Rinisë e Sportit Kujtim Gashi shpërndau 3 vërtetime të para të sponsorizimit, ku tha se kjo është një hap i madh në drejtim të forcimit të klubeve kosovare. Po mësojmë që pas financimit nga ona e qeverisë, nga ona e Ministrisë Kulturës, ne të kemi edhe formën e sponsorizimit dhe ta lëmë në zbatim. Andaj që të përfitojnë bizneset nga ky ligj, Ministri Gashi u bëri thirrje atyre që ta ndihmojnë sportin e kulturën. Po jo vetëm klube sportive, ata të financojnë edhe aktivitetet kulturore. Ftesë kolegëve ju bëri edhe një biznesmen. E kemi sponsoruar në kohën kur nuk kemi pas asnjë beneficion. Në fakt, benefitet për kompanitë që sponsorojnë klubet është shumë i madh, edhe nëse nuk janë ato financiare, është ajo ana tjetër. Kështu që unë ju bëj ftesë të gjithëve, kolegëve, kompanive të mëdha dhe të vogla, që të fillojnë me sponsoru. Sportistët thonë se kjo do të ndikojë në rezultate sa më të mira. Kjo është një ditë e madhe për sportin e Kosovës, është një ditë e përfundimit të vokarallekut në sport, edhe është një ditë e futjes në një fazë që quhet fazë e stabilitetit financiar. Ligji për sponsorizimet, i cili është miratuar nga Kuvendi i Kosovës vitin e kaluar, rregullon përkrahjen dhe mbështetjen financiare materiale të aktiviteteve kulturore, rinore dhe sportive përmes sponsorizimeve dhe reklamave. Në lajmi fundit që vjen nga kampionati botëror Rusia 2018 që Brazili ka kaluar në çerek finale. Zonja e Zotëri ka fituar në ndeshjen e 1/8 së finales kundër Meksikës me rezultatin 2-0, si lajmi fundit që vjen nga fusha e sportit. Dhe ky lajmi fundit i sportit vjen para paralajmërimi që do të bëjmë për debatin e sotëm, shërbimet sociale dhe shoqërinë civile në nivel lokal. Zonja e Zotëri, pas pak do të jem bashkë me zonën Besa Luzha nga Fondacioni Friedrich Ebert, zotin Besnik Muça nga Instituti për Qeverisje Lokale dhe zotin mentor Morina nga Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Qëndroni edhe më tutje me Infomagazin, kthehemi pas pak. Rikthehem drejt për drejt në studion e Infomagazinës Zonja dhe Zotrin, plan të parë, shërbimet sociale dhe shoqëria civile në nivelin lokal. Në këtë pjesë, në këtë 30 minutësh të dytë, do të tentojmë të japim detajet hollësishme në atë se si funksionon ky sektor dhe si funksionojnë këto shërbime, të cilat i përmenda në temë. Në studion e Infomagazinës jam bashkë me zotin Besnik Muça nga Instituti për Qeverisje Lokale. Nga krajmi maj zotin Muça, mirëserdhje në studio. Jam bashkë me zotin Besa Luzha nga Fondacioni Friedrich Ebert. Zonja Luzha, mirëserdhje. S'kam qenë kohë gjatë. Po, një kohë gjatë, po shpresoj që keme qenë më shpesh nga sot e tutje. Po, në studion e Infomagazinës jam bashkë edhe me zotin mentor Morina nga Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Zotin Morina, mirëserdhje në studion e Infomagazinës. Që t'jemi të qartë para opinionit publik, fillimisht çfarë janë shërbimet sociale, çfarë nënkuptojmë me shërbimet sociale për gjithë ata që po na ndjekin?
Po, fillimisht Ministria Punës dhe Mishqenës Sociale si një ndër institucionet ministritë kodë qeverisë Kosovës, se ka mandati dhe misionin e saj që përveç skemave të pagesave sociale që pothuajse janë skema të shumta, rreth 16 prej tyre që ofrohen ndihmë materiale dhe financiare për një numër të madh të familjeve dhe përfituesve që numërun e shifra pothuajse janë mbi 330.000 qytetarë të cilët përfitojnë nga skemat e ndryshme të pagesave sociale. Ekzistojnë edhe një mori apo një numër mjaft i madh i shërbimeve sociale që realisht edhe ne si Ministri e Punës dhe Mishqenës Sociale si nivel qendror jemi të mandatuar për hartimin e legislacionit, hartimin e politikave dhe monitorimin e shërbimeve sociale, ndërsa në nivelin lokal janë një rrjet institucioneve, në këtë rast i qendrave për punë sociale, ku në secilën komunë janë përgjegjës dhe të mandatuar edhe për ofrimin e shërbimeve sociale. Tash cilat janë shërbimet sociale? Ne aktualisht kemi rreth 22 standarde fillimisht për shërbime minimale sociale, por numri i shërbimeve sociale është pothuajse deri në 50 lloje të ndryshme të shërbimeve sociale. Varësisht prej llojit të klientit, varësisht prej nevojës, një klient mund të ketë apo mund të ka nevojë për 2 apo 3 shërbime sociale. Cilat janë ato? Në përgjithësi, në vija të përgjithshme shërbime sociale janë ato shërbime që ofrohen për personat e moshuar, qëndrimi rezidencial, qëndrimi ditur, ofrimi shërbimeve në familje, janë ofrimi shërbimeve do të thotë psikosociale. Ofrimi tjetër, një kategori e shërbime sociale është edhe mbrojtja e fëmijëve, shërbime sociale për mbrojtjen e fëmijëve ose për mirëqenien e fëmijëve, që është një ndër to janë strehimi familjar, adoptimi, do të thotë problemet tjera në kodët të nevojave që kanë fëmijët për kujdes realisht edhe nga sektor tjerë, jo vetëm nga sektori publik, këtë rast qendrat për punë sociale. Përveç saj kemi edhe shërbimet për mbrojtjen e viktimave të dhunës, trafikimit, një lloj tjetër, një pako tjetër shërbime sociale, shërbimet për persona me aftësi të kufizuar ku kërkojnë trajtim, qëndrim. Cilat janë ndara kompetencat nga qeverisja qendrore, do të thotë edhe ajo lokale, në raport me gjithë ato që funksionojnë nëpër komuna tjera? Morina. Sa i përket kompetencave, ne bazuar në legislacionin aktual, shërbimet sociale janë përgjithësi vetanake të komuna, bazuar në ligjin edhe të shërbimeve sociale, po edhe në ligjin e qeverisë lokale. Në vitin 2009, deri në vitin 2009, to shërbime janë menaxhuar dhe administruar këtë rast qendrat për punë sociale nga niveli qendror, këtë rast nga Ministria e Punës. Që atëherë ne kemi arrit një marrëveshje të mirëkuptimit mes 3 institucioneve në nivel qendror, Ministria e Financave, Ministria e Punës dhe Ministria e Pushtetit Lokal, së bashku me kryetarët e komunave në atë kohë, dhe është bërë transferi kompetencave për menaxhimin e shërbimeve sociale dhe që nga atëherë to shërbime qendrat për punë sociale administrohen nga niveli lokal. Po ashtu, në vitin 2016 ka vazhduar një proces i decentralizimit të shërbimeve sociale, duke transferuar kompetencat edhe për shërbimet në komunitet, shërbimet rezidenciale për personat e moshuar dhe për personat me aftësi të kufizuar, ku tani më në disa komuna këto shërbime administrohen nga niveli komunal, ndërsa niveli qendror, si Ministri e Punës, ne përcaktojmë propozimet për financimin e tyre shërbime. Bazuar këtë, thuajse shërbime sociale si përgjithësi vetanake duhet të financohen nga granti i përgjithshëm, për shkak se komunat e marrin grantin e përgjithshëm për të financuar shërbimet vetanake dhe në këtë drejtim ndoshta duhet bëhet më shumë të ardhmen se cilat janë sfidat sigurisht gjatë absolutisht gjatë debatit. Do kaloj tek Muça më njëherë për ta dhënë opinionin fillestar sa janë funksionale në nivelin lokal, shërbime sociale. Sa është qytetari i Kosovës i përfillur në mënyrë të dinjitetshme në aspektin lokal, kur flasim për shërbime sociale. Mentori tha më herët për formën e funksionimit dhe të ndarjes nga decentralizimi e sipër, por si janë në funksionim e sipër, kështu, kur flasim sepse ju e monitoroni vazhdimisht këtë situatë. Fakt, ne jemi duke punuar drejt për drejt me ligjin për financat e pushtetit lokal. Dhe aty paraqitet sfida kryesore në çështjen e financimit, sfidë kjo që përveçëm theksohet në raportin për vendin.
Nëse shojmë në raportin e fundit, nënt çështje paraqitet sfiduese çështja e financimit, ofrimit shërbimeve sociale në nivel lokal. Madje thuhet që nga viti 2009, fondet për mirëqenie sociale të ndara përmes grantit përgjithshëm nuk kanë qenë të specifikuara në kategoritë veçanta për shërbime sociale. Kjo nxjerr një sfidë të veçantë kur e dim që nevojat e komunave dhe interesi kryesisht, fokusi i komunave është kryesisht në infrastrukturë. Nëse e shohim këtë gjendje, atëherë raporti i progresit e shet si domosdoshme ose e shet si të nevojshme hartimin e një granti specifik. Ai madje nuk del me propozime tjera që kanë qenë opsione për financim, por ai propozon grant specifik për shërbime sociale. Ky grant do të krijonte kohezion social edhe do të krijonte shërbime të qëndrueshme, po njëkohësisht edhe financim të qëndrueshëm për ato shërbime që do duhet të ofroheshin në nivel komunal. Bëhet një gjë e tillë? Në fakt, ligji për financat e pushtetit lokal e definon këta dhe do ta prodhojë një zgjidhje qëndrueshme për këto shërbime. Cila është situata më mirë, ku është më mirë tek shërbimet sociale dhe ku është më keq, kur flasim për në funksionimin nëpër komuna? Nëse flasim për skemat sociale, skemat tjera që ndahen nga ministria, ato janë çështje e provizioneve ligjore dhe kritereve që duhet përmbushin personat për ta marrë atë shërbim. Shërbimet profesionale, kryesisht shërbimet profesionale kanë problemet dhe mangësitë të theksuara në nivel komunal. Qoftë mbrojtja e viktimave, qoftë kujdesi ndaj të moshuarve, këto hasin sfidat kryesore. Në disa qendra, në disa regione, janë edhe qendrat për kujdes ndaj këtyre personave, megjithatë, kjo nuk i përmbush standardet minimale për ofrim shërbime sociale në nivel lokal. Mira, duhet drejtuar gishtin tek komunat për një situatë të tillë? Në fakt, kompetencat janë barë në atë kohë tek komunat, dhe financimi nuk është ndarë nga granti i përgjithshëm për komunat. Granti general që është skema për komunat. Dhe në fakt tash nuk mund të zgjasim gishtin tek askush, po duhet prodhohet zgjidhje qëndrueshme për financim këtyre shërbimeve. Dhe me këtë besoj që ligji i ri edhe kriteret, kuotat që vendosen nga Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale do të prodhojnë një zgjidhje qëndrueshme. Besoj se nëse shohim zhvillimin e komunave, shohim se kemi kaluar në 3 faza kryesore. E para në fazën e rindërtimit, kur as nuk është menduar shumë për çështjet e mirëqenies. Faza e dytë ka qenë faza e konstituimit pas decentralizimit dhe marrjes kompetenca ushtesë. E besoj që është koha e fundit që në nivel lokal të rritet kohezioni social dhe ecja përbashkët. Mendoj që një rrezik i madh, jo vetëm për komunat, por për gjithë shoqërinë paraqitet nëse kemi grupe të marginalizuar, grupe të rrezikuara brenda shoqërisë. Dhe këtë e shohim çdo ditë në komuna, në rrugë, në lagje, gjithkund që shohim. Nëse shohim aspektin tjetër, shihet që skemat sociale zën një vend edhe një hapësirë të madhe tek financimi i përgjithshëm i buxhetit. Besoj që një zgjidhje qëndrueshme edhe për këto shërbime, kryesisht për shërbime, nuk po flasim për skemat, do të prodhonte një mirëqenie dhe një kujdes më të madh për ato grupe të cënuara, pse jo edhe për persona të tjerë që lypin kujdes brenda komunave. Cila është situata sipas këndvështrimit tuaj, Zina Luzha? Po, kushtim tash unë do të dalë diçka krejt tjetër. Ministria i tha shqetësimit e vet, ai ka atë detyrë, domethënë i krijon standardet, i krijon legjislacionin, kujdeset për provizionin, janë marrë vesh me komunat në kuadër të stacionit se çka kryen si shërbime apo si punë ministria, çka është në dorë të komunave, edhe komunat si pushtet, po them lokal, pra kemi 2 anë të pushtetit që megjithatë është pushteti. Tash na këtu hym me fol për pjesëmarrjen e shoqërisë civile, sepse megjithatë nuk mundet pushteti gjithë këtë kujdes, po e quajmë, shtetëror ose social, kujdes shoqëror, themi, për kënd. Për njerëzit që kanë nevojë që vetë nuk mund të kujdesen. Për atë duhet shteti me organizu me kujdes për ata që nuk kanë mri vetë për një arsye ose një tjetër me siguru mjaftueshëm ose edhe me pas mundësi fizike me kujdes për veten. Mirë po ashtu duhet edhe shoqëria qytetare, shoqëria civile, ka mjaft organizata të cilat merren me këtë punë. Disa prej tyre janë bërë drejt për drejt, si me thonë, ofrues të shërbimeve sociale. Për shembull, kemi OEQ që merren me, për shembull, promovimin e trajtimeve të personave që mos me u marrë me substanca narkotike, kundër trafikimit, kundër dhunës në familje, gjitha këto
kryen disa shërbime, sepse shteti nuk ka kapacitet, nuk ka punëtor, nuk ka njerëz mjaftueshëm që në nivel të komunës nuk kujdes për gjithë ata njerëz. Në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit është përmendur çështja e strehimoreve si problematike që është. Pikërisht këtu duhet me tregu se duhet me dalë, domethënë me fol në gjuhën që e kupton populli. Nuk ka shërbime, strehim, ndërtesat mjaftueshme për njerëz që kanë nevojë për me u strehu banem social. Prandaj paraqiten problemet, bëhen kërkesat, unë s'kam shtëpi, unë s'kam punë, s'kam pagë me jetu, i kam 10 fëmijë, 5 fëmijë, krejt gjitha këto janë kërkesa që për çdo ditë komunat përballen. Qytetarët në anën tjetër mundohen me ndihmu, organizatat e shoqërisë civile mundohen me ndihmu. Na si FES e kemi mendu pikërisht për shkak të kësaj, atë idenë e kampanjës që nisëm, apo lëvizjes shoqërore që nisëm Kosova që duam, me idenë e tillë që me mbledh të qeverisë, pushtetit komunal, organizatat si KLGI-a, si X-i që punon drejt për drejt me politikat sociale, koalicioni për drejtësi sociale që i mbledh disa organizata që merren me këtë punë, që të ulen bashkë edhe të diskutojnë, për shembull, nëse është konstatu me të drejtë në raportin e progresit që nuk ka progres në atë punë, hajde të shohim pra ku është problemi. Mentori i tha disa sfida, Besniku i tha disa sfida në atë grup kur jemi taku dhe ka pas përfaqësues të Ministrisë Pushtetit Lokal të Drejtorisë për qendrës sociale të Prishtinës, një varg pjesëmarrësh nga organizatat, po janë listu për shembull këto prioritete. Krijimi i fondit për mbrojtje sociale. Një fondit përgjithshëm i cili një familje si formë ma gjithë përfshirë se kujdeset për gjithë ato që ka nevojë një familje në nivelin lokal. Strehimin, kujdesin, nëse ka probleme për shembull edhe kujdes psikotraumatike tjera, gjitha që ka nevojë. Kujdesi për fëmijët në kuptimin e trajtimit të abuzimeve, apo të adoptimit, apo të ndihmave, gjitha ato. Decentralizimi ma funksional i shërbimeve sociale, sepse ato janë decentralizuar në letër, po edhe raporti KLGI-s, edhe raporti i progresit, edhe një varg diskutime që kemi mbajtur gjatë gjithë kohës së bashku kanë konstatuar që nuk janë duke u realizuar në mënyrë efikase dhe tash po e shohim problemin se ne gjithmonë kur kemi diskutuar, kemi menduar që komunat nuk po kanë kapacitet ose nuk ka mjete kështu të mjaftueshme, mirë po e kemi pa, domethënë që për shkak që ato janë të destinuar me formulë, me atë grantin specifik që po e tregon Besniku për atë punë, ato për shembull merren prej këtij fondi përdoren për infrastrukturë, ose për agrikulturë, edhe atë këta që ka nevojë për këtë fond, për këtë grant, për me u trajtu këto shërbime, mbesin pa u trajtu për këtë. Edhe, domethënë, pushimin prindror, dojmë me trajtu në kuadër të politikave sociale, skemave, ose që shiqojmë, strehimin publik, barazin në shpërndarjen e paras publike që adresohet për këte, edhe mandej politika ma të veçanta për grupet marginalizuara, për shembull për LGBT, për nënat vetushqyse, për pensionistët, për shembull ata të moshuar që jetojnë vetë, s'kan as familje, me të cilët kujdesin. Nisër prioritetesh mendoni se qeveria do i merr parasysh? Po nuk është puna vetëm e qeverisë, na si shoqëri, gjithë bashkë, edhe ministria, na bëjmë propozimin, por bëjmë edhe presion, por edhe ndihmojmë me ekspertizë për të ndihmuar, domethënë që dalin të zgjedhjet konkrete. Kjo është një listë që nuk përfundon këtë vit, as vitin e ardhshëm. Po ne duhet i marrim domethënë bashkë, të ulim, të diskutojmë, të themi cila është më e lehtë për të realizuar dhe cila mundet më shpejt me u adresuar. Presioni qytetar absolutisht i nevojshëm për një situatë të tillë. Dua zotin Morina të pyes për idenë e një granti specifik për atë përmendi zoti Muça, është mundshëm një gjë e tillë, do ishte një zgjidhje e qëndrueshme, po e quaj kështu? Po, duke marrë parasysh se ne thamë që decentralizimi kishte ndodhur në vitin 2009, atëherë kur u transferuan mjetet buxhetore nga niveli qendror në nivelin komunal, ishte në formë një granti specifik. Ajo shumë e mjeteve që ishte transferu, po me kalimin e kohës, kjo shumë u integru në grantin e përgjithshëm si pjesë e pakos ligjore obligative, duke po trendin e rritjes së grantit përgjithshëm nga viti 2009 deri në vitin 2018, ndërsa trendin e zbritjes së alokimeve nga nivelet komunale për shërbime sociale ne e vlerësojmë që është e domosdoshme krijimin i grantit specifik. Duke marrë parasysh se nevojat ndryshojnë prej komunën në komunë, në këtë rast edhe angazhimi i shoqërisë civile, për shkak se mungesa e mjeteve financiare për kontraktim të sektorit jo qeveritar në nivel lokal, atëherë
krijon zbastira dhe në ofrimin e shërbimeve. Në aspektin e partneritetit që përmend si e shohim rolin ndoshta shoqërisë civile në këtë drejtim, ne nga perspektiva e Ministrisë Punës kemi dy qasje, një me organizatat që cilat janë avokuese, lobuse dhe ndihmuese, promovuese të çështjeve sociale, ne kemi partneritet në secilën hap të zhvillimit të dizajnimit politikave, edhe me Institutin për Qeverisje Lokale në aspektin e dizajnimit një granti specifik për shërbime sociale, po ashtu edhe me FES-in, me X-in, me shumë organizata tjera, Save the Children, në shumë organizata në aspektin e hartimit legjislacionit ose mendime ose praktikave të mira. Po në anën tjetër kemi edhe një qasje tjetër që me shoqërinë civile bashkëpunojmë edhe në outsourcing këtë rast, kontraktimin ose ofrimin e shërbimeve, që është ndoshta një ndër pikat që duhet punojmë së bashku në këtë rast, edhe nga sektori i qeve lobuse, avokuse, për shkak se nëse shohim ne kemi një numër mjaft madh të organizatave qeveritare, por në aspektin e ofruesve të shërbimeve në gjithë sektorët e vrejmë një mungesë, edhe në fushën e shërbimeve sociale. Ne për të ngritur dhe avancu kualitetin organizatave që funksionojnë të profilizuara, të ekspertizës. Ne në drejtim të ngritjes së kualitetit, të avancimit kemi filluar një proces licencimit punëtorëve social, të licencimit të organizatave qeveritare, po kemi vetëm 25 organizatat të cilat janë licencuar. Nevoja në Kosovë ndoshta duke po nevojat e rritje për shërbime sociale, për të më shumë, për fëmijë, ka nevojë të jetë një numër shumë më i madh i organizatave qeveritare. Tash sa këto organizata kanë gatishmërimi në nënshtru procesit licencimit me ngrit kualitetin, besoj që është një trend pozitiv. Sa i përket mbështetjes sektorit jo qeveritar në këtë drejtim, ne si Ministri e Punës në këto vitet e fundit ofrojmë dikun subvencione dhe grante për strehimorët, për organizatat të cilat me të vërtet ka qenë një sfidë dhe një shqetësim në fillim të vitit për një kohë shumë shkurt, po besoj që edhe me koordinimin që kemi pas, edhe me fondet e BES, po edhe me një pjesë tonat, neve që tani me kemi bo një skemë të granteve të cilat do t'jetë e vazhdueshme, edhe pas përfundimit të mjetëve që veç në këtë vit i kemi mbështetur organizata jo qeveritare në ofrimin e shërbimeve. Ka pas edhe probleme mental, për shembull disa strehimore janë mbyll për mungesë të fondeve, sidomos ato që kanë strehu gratë, viktimat dhunës, familje. Ose dhe ka patur fondet hapura dhe mundësi për cilat nuk ka patur interesim. Them drejten, kur të vijmë te kapacitetet e organizatës, ne ndoshta jo vetëm si institucione publike, si sektor jo qeveritar, është shumë e rëndësishme të bëjmë absorbimin e fondeve. Të kemi projekte të mira që t'i prezentojmë edhe të donatorët, edhe shoqëria civile, po edhe nga ana tjetër nivelet lokale që është një pikë e dobët për absorbimin e fondeve në nivelin lokal, se për shkak se gjatë këtyre viteve komplet fokusi ka qenë ndoshta në nivel qendror, dhe tash duhet punohet për një partneritet nivel lokal me shoqërinë civile atje dhe me institucionet e nivelit lokal. Pikërisht për këtë ne kemi pas organizu këtë koalicionin për drejtësi sociale dhe kemi aplikuar së bashku në një projekt Bashkimit Evropian për këtë punë, dhe do të ndahen pas një analize, domethënë se si është situata në teren, disa grante të vogla për organizatat të shoqërisë civile lokal që kryesisht merren domethënë me këto tema, po kjo është edhe ideja domethënë e bashkëpunimit edhe në sektorin e shoqërisë civile. Dikush e ka ekspertizën për aspektin ligjor, për domethënë policy making, që thonë për bërjen e politikave ose dizajnimin e mekanizmit, strukturës. Dikush tjetër është ma i profesionalizuar për vetë ofrimin e shërbimeve. Po ndoshta na duhet me qenë me mendu të hapur edhe për te kësaj, me mendu dhe forma tjera, për shembull, ndoshta një agjencian komunal ose rajonal që ofron thjesht punëtor profesionalizuar për këto shërbime, mandej një shkollë profesionale që i trajnon ata, sepse tash kemi vetëm fakultetin për shembull e shkencave sociale që nuk prodhon shumë, asa ka nevojë. Po do duhet të fokusohem tek shoqëria civile. Raporti për vendin vlerëson se shoqëria civile ka progres në koordinimin dhe monitorimin në nivelin nacional. Por thotë në ndërkaq të nivelin lokal ka mungesë të bashkëpunimit. Pse ndodh një gjë e tillë? Fakt është investuar shumë në organizatat e shoqërisë civile që punojnë në profilin e lartë. Nëse shohim edhe fokusi edhe donatorëve ka qenë her pas here varësisht për politika nacionale që kanë qenë. Të zamë nëse marrim luftën ndaj terrorizmit, ka qenë një valje mbështetjes për atë fushë. Dhe masnej edhe mungesa e organizatave që
që financohen nga nivelli lokal për të ndërtuar një bazë qëndrueshme, mas ne të arrin të aplikojnë tek donatorët e qëndrueshëm, e ka pru këtë situatë që të kemi kryesisht fragmentarizim të shoqërisë civile në nivel lokal. Nëse shohim organizatat e shoqërisë civile në nivel lokal, e shohim edhe mundësitë e mbështetjes. Tashmë komunat me rregulloren e re për kriteret dhe standardet e financimit janë të bllokuara momentalisht për masat e financimit. Dhe nëse shohim, aty duhet të aplikojë si klubi sportiv si OJC-ja barabar. Në fakt është dashur që në mënyrë ligjore të shkelet ligje dhe të mbështeten klubet sportive edhe klubet me interes që në për shtetin. Të zonë hendikose, edhe organizatat tjera, mekanizmat tjera, ata nuk janë thjesht OJC, shoqëri civile. Ata janë shërbyes, ofrojnë shërbime për komunë, ofrojnë shërbime në emër të komunës për publikun. Dhe në këtë rast, komunat në shumicën e herave, këto organizata, këto mekanizma i kanë mbështetur përmes subvencionimit. E që në fakt, dhe duhet të përdore shumë a shumë, të eksploroj mundësia e kontraktimit të shërbimit. Po, me ndorë të ludëm. Të kjo pjesa e konizës ligjore, të më drejtën Unë mendoj që rregulloria për financimin e OJC-ve ka ngrit pak nivelin edhe më shumë transparencës edhe të financimit të sektorit jo qeveritar për shkak se obligon gjithë institucionet, organizatat buxhetore të bëjnë thirrje publike për organizatat jo qeveritar. Mendoj se kjo është një avancim këtë drejtim. Kjo është ona e mirë, por nëse sheh kritikat e komunave, janë që nuk po arrin ta financojnë teatrin e shtetit. Kanë disa probleme, disa se teatri i shtetit është dashur të regjistrohet në një lloj mekanizëm tjetër dhe nuk kanë rrimë financu direkt teatrët e qytetëve, mase shërbime tjera që ofrojnë. Në anën tjetër, problem deri tash po shihet që ligji për pronën do të jap mundësi më të mëdha komunave që pronat dhënia e pronës në shfrytëzim, kur është për interes veçantë të kalojnë në një procedurë tjetër. Deri më tani, komuna nuk ka rrimë e dhënë pronën e vetë nëse ka qenë për interes të zonë për kujdesin ndaj fëmijëve të personave të rrezikum, ose ndaj moshuarve. Ka pas pronë komunale, edhe është dashur ta shpallë në thirrje publike për aplikim, edhe ai që ka tenderu me shumën më të madhe ai ka fitu. Tash kjo, po besoj që këto dy zgjidhje, kjo me pronën komunale, edhe dhënia e fleksibilitetit për mbështetje të veçantë për organizatat që ofrojnë shërbime. Nuk po flas për organizatat që aplikojnë në një formë të hapur edhe transparente, se kjo e ka arrit transparencën llogaridhënien në financim. Por tek organizatat e veçanta, besoj që do të ndihmoj komunat në ofrim të shërbimeve. Desha shtoj këtu pak ne faktikisht po dim që organizatat shumë herë projektet që kanë fitu ose i kanë marrë në kodët të donacioneve ndryshme dhe me përfundimin e projekteve janë sfidu. Qëndrueshmërinë e tyre. Kjo është sfida për cilën ne duhet mendojmë edhe nivelli lokal, po edhe nivelli qendror, cilat janë alternativat. Në këtë rast, në këtë drejtim, Ministria e Punës të e pa këtë sfidë për shkak se shumë organizata nuk po kanë mundësi, ka inicu do të thotë një ligj i cili pritet shpejt ta marrë aprovimin e nivelit në parim nga kuvendi është aprovu, po pritet e në lexim dytë është ligji për ndërmarrësi sociale, i cili ofron disa opsione që këto organizata ofruese të shërbimeve, që mund të jenë nga sektorë të ndryshëm, nga shërbime sociale, shërbimet kujdesi për ambientin, shërbime shëndetësore të arsimit, të krijojnë përveç gjatë zbatimit projektet që gjenerojnë tyra në mënyrë që në farë aktivitetet e tyre të jenë vazhdimsi e projekteve, por me disa benefite fiskale që do t'ju lejohet, jep ligji, me qëllim që këto do të ofrojnë shërbime dhe jo të shpërndajnë. Në anën tjetër, ne si Ministri e Punës të drejtën këtë vit kemi inicu një numër të reformave, edhe sa i përket shërbimeve sociale, edhe sa i përket sistemit pensional, çështjeve problemeve të ligjit punës atje pushimit Leonis, për cilin tani me qeveria veç që ka aprovu koncept dokumentin dhe besoj që do të fillohet me ligjin. Në shërbime sociale dhe ndihme sociale kemi
koncept dokumentin do të thotë për shërbime sociale, për shkak se ligji shërbime sociale është në vitin 2005, tani jemi një kohë ndryshe, nevojat janë ndryshe, po ashtu edhe ka nevoja për plotësim. Iniciativa për plotësim ndryshimin e ligjit financave lokale i hap rrugë mjaft shumë opsioneve për të po një riorientim në bazë në gjendjes aktuale që kanë komunat, po edhe niveli qendror ta. Po zona Luzha, çfarë është emergjencë, sepse jemi në 5 minutë në fundit. Pikërisht na kemi ardhur deri te kjo situatë, ndoshta më thon kaotike, fragmentuar që tha Besniku, pikërisht sepse nuk janë hudh kështu të gjitha aspektet në tavolinë, për shkak se jemi ne tash, edhe me po, okay, mbrojtja në këtë aspekt, ndihma në këtë aspekt, kush afron këtë shërbim, sa mundet me kushtu, cilat janë mundësit, cilat janë. Mirë, po ka shku për shkakun një iniciativë e veçantë në një moment është miratu. Mandej ajo është pa që është në kundërthënie për shembull me mundësitë ligjore që ka komuna ose me mundësitë për financim. Të gjitha kështu të fragmentuara tash na kanë sjellë në një situatë ku kemi një varg skemash që pengojnë në tjetrën, po kush domethënë dëmtohen ata persona që kanë nevojë. Dhe ti për shembull e sheh kryetarin e komunës që duhet me shku me arsyetu qytetarët me thonë unë po ta kuptoj situatën, po ligjërisht nuk muj me të ndihmu sepse kam të pamundshme. E na këtë duhet mas parim domethënë me u kujdes që bashkë si organizatat shoqërisë civile, me politikanë çak edhe të kuvendit, po edhe institucionet që janë drejt për drejt në ekzekutiv, ekspertiza që mundet me ofru, e që është e pakët në këtë sferë, me ull edhe me mendu sistemin. Na po flasim do me thonë për një lloj çfarë shteti social do në me qenë Kosova. Na kemi modele, mundemi me thonë po ofrojmë sikur Suedia. Këtë synon dhe kjo platforma juaj? Po. Na pikërisht këte po e dizajnojmë, po kemi dëshirë që kështu në këtë mënyrë qysh po vepron për shembull Instituti për Qeverisje Lokale bashkë me ministrinë, IKSI me ministrinë, ne me organizata tjera, që të ulemi ta mendojmë komplet sistemin në makro aspekt. Pse? Ne mundemi me pas dëshirë, me andru, që sikur në Suedi me pas domethënë mundësi me mbrojt familjen, personin në çdo aspekt. Po nuk kemi kushte. Pse nuk kemi kushte? Sepse në anën tjetër vetëm 30% të njerëzve paguajnë taksa dhe mbushin arkën e buxhetit. Po insiston në shndrimin e një shteti social. Po kush nuk e don një shtet social që kujdeset për gjithë? Jo, nëse paguajmë të gjithë, atëherë kemi edhe të drejtë me prit prej shtetit. Por në këtë moment nëse 30% vetëm paguan obligimet, e mandej edhe pritjet e qytetarëve që ky shtet i varfër me një rrogë po themi me një kulet prej 30%, me i pagu mandej 100% më kujdes, edhe për veteranë, edhe për punëtorët e arsimit, edhe për nanat, edhe për fëmijët, edhe për të moshuarit, edhe për të marginalizuarit, edhe për gjitha ato, është vërtet që thonë me ajo fjala popullore me prit me nxënë diellin me shosh. Po, zëtë Morina? Në aspektin, ne mendoj që deri me tani kemi qenë të hapur me gjitha organizatat që realisht edhe kemi marrë mbështetje, po besoj që do të jemi të hapur si Ministri e Punës këtë drejtim. Çdo iniciative që realisht i kontribon edhe të avancimit sistemeve të sigurimeve sociale që mendoj që hyn në atë frym edhe kjo platforma. Besoj që dera është e hapur, partneriteti dhe bashkëpunimi edhe nga niveli profesional, po mendoj edhe nga pjesa politike, ndajna sigurisht do të... Ministrinë pas ka hapur dyert, në fakt për bashkëpunim e si për punim. Po, absolutisht po dhe ne, në fakt, dorëm jashta asaj rutine ditore, politikës, dialogut, gjitha këtyre problemeve për trajtuar diçka. Ma shpesh këtë tema me absolutisht, po konsideroj që është, ne kemi tentuar, paktën në këtë emision kemi tentuar të trajtojmë vazhdimisht çështje tjera që nuk janë vetëm për populizëm politik, fakt po janë çështje të ndihshme, të prekshme për qytetarët. Fakti është që dialogu vetëm ndodh në nivelin lokal. Aty ku ndodh jeta, jo dialogu në edhe ajo është me rëndësi, po jo kaq me rëndësi. Për te kësaj duhet ta thesoj se për çështën për fuqizimin e shoqërisë civile në nivel lokal. Është bërë shumë edhe nga grantet që janë mbështetur kryesisht nga DSP, grantet për mbështetje zvicerane të menaxhuara nga KCF. Tash po besoj që bashkë me ta do ta nisim një platformë të re, ku do të mbështesim shoqërinë civile, nivel lokal, të jenë aktorë të fuqishëm që bashkë me institucionet lokale, me aktorët lokal, të ndërtojnë agjendë përbashkët zhvillimore për temat
që i kanë specifike në nivel lokal, por edhe ato të përgjithshme që përballen nivel lokal edhe qytetar. Ajo çfarë mund të them unë është se ne do jemi shpesh, më shumë më shpesh, këtu për të trajtuar këto. Absolutisht po. Secila prej tyre nga një emision e don. Po, absolutisht po. Ne do jemi për ditë këtu dhe do i trajtojmë çështjet që janë me interes për qytetarët e Republikës Kosovës, për juve shikues të nderuar që na ndiqni këtu drejt për drejt në infomagazinë Klan Kosovës. Ju faleminderit shumë për pjesëmarrjen. Do ritakohemi përsëri. Dhe zona zotëri do rishihemi edhe me juve nesër në terminin tonë zakonshëm. Mirëmbëjtje që deri atëherë.